Komisioni Këshillimor i FDA hap dritën për vaksinën Pfizer për fëmijët. Komisioni Pavarur Këshillimor i Administratës Amerikane të Ushqimit dhe të Banave miratoi dhënien e vaksinës Pfizer Biotech në për COVID-19 për fëmijët e moshës 5 deri në 11 vjeç. Rastet të rënda ose vdekjet nga COVID-19 janë të rralla mes fëmijëve më të vegjël. Por shefi vaksinave të FDA, Dr. Peter Marks, i tha panelit të martën se 1.9 milion fëmijë të grup moshës 5 deri 11 vjeç kanë rezultuar pozitiv dhe 8300 janë shtruar në spital në Shtetet e Bashkuara. Nga ata që u shtruan në spital, 1/3 kishte pasur nevojë për kujdes intensiv dhe afro 100 veta kanë vdekur. Zyrtarët thanë se shpresojnë se miratimi i vaksinës për fëmijët, dozat të cilës do të jenë sa 1/3 atyre për të rritur, do të ndihmojnë në mbylljen e një hendeku të gjerë në fushatën e vaksinave në Shtetet e Bashkuara, gjë ka shqetësuar prindërit, mësuesit dhe drejtuesit e shëndetit publik. Rregullatorët thanë se vaksinimi mund të fillojë javën e ardhshme. Javën e kaluar shtëpia e bardhë tha se ka siguruar vaksinat mjaftueshme për 28 milion fëmijë në Shtetet e Bashkuara. FDA do të marrë vendimin e saj në ditët e ardhshme në varësi të miratimit nga FDA, Komisioni i Pavarur Këshillues i Qendrave të Kontrollit për Ndalimit të Sëmundjeve dhe CDC pritet të shqyrtojë propozimin javën që vjen. Ndërkohë, kompania farmaceutike me bazë në Shtetet e Bashkuara, Moderna, tha se ka një provë klinike që tregoi se një dozë përgjysmuar e vaksinës së saj për COVID-19 ishte e sigurt për fëmijët e moshës 6 deri në 11 vjeç.